Mezeven stadion i Vllaznisë, vjerën që Sinani në pragneshje në Vllaznia, Universitetia e Krajovës. Sinani, dalloj që ka një optimizm në kampin ku që blu në praktikë sa neshje, pas i keni lënë pas barazimin një me një në Loro Borici. Po atjetë që ka optimizm, ekipi është tërbit me dëshirë, kanë realizuar detyrat e trajnerit dhe stafit me përpikmëri, jam i bindën që do zhvillohet një lojt mirë, dhe besoj që kena mundësit mirë edhe për kualifikimin. Shtërvitja e fundit do tjetë pikesh sonte në orën 9.30 minuta. Cilë është programi i kësaj shtërvitore? Pas normalisht gjithmonë një ditë para ndeshjes shtërvitja zhvillohet në stadiumin ku luhet ndeshja. Dhe mendoj dhe besoj shumë që me punën e mirë që ja bo, të reflektohet edhe në fush. Po çdo gjë besoj se drejtani ka qenë perfekte si në anën e organizimit ashtu edhe në anën e stërvitjeve, çdo gjë ka shku më së miri. Shpresoj shumë që këtë korrozohet me atë që ndrojmë gjithë me kualifikimin e ekipit. Çfarë gjendje në skuadër? Do të ketë mungesa për dëmtim apo diçka tjetër? Gjendja e përgjithshme është e mirë. Nuk besoj se ka mungesa për dëmtimin ose për arsye të ndryshme. Unë jam optimist. Ndërkohë në kampin kundërshtar ka deklarata euforike për të eliminuar Vllaznin. Si ti përgjigjesh skuadra Kuqe Blu? Unë jam i bindur që deklaratat e tyre nuk na interesojnë, ata kanë punën e vet, si thonë na. Na bëjmë lojën tonë, na të jena të mobilizuar, bëjmë 100% si gjithë secili punës vetë, jam i bindur që do të kemi sukses. Bëhet fjalë për një ekip të mirë, atë nuk mund ta mohojmë, një kundërshtar të fortë. Por edhe Vllaznia kundërshtar e fortë. Duke u kthyer perspektivë skuadra Kuqe Blu, kolegu juaj, trajneri i parë Mirë Ljosa, deklaroi pak çaste më përpara se do të ketë ndryshime në formacionin e parë në krahasim me ndeshjen e Shkodrës. E konfirmoi ndryshime me emër, po jo me mënyrën e lojës. Tash ata janë gjëra që do të shihen nesër para ndeshjes dhe unë mund të flas në përgjithësi për shumë gjëra, por ata t'ia lënë ditës ndeshjes. Për ndryshimet që mund të bëhen. Një mesazh edhe për tifozërinë që duket se do të jetë pranishme nesër, një numër i konsiderueshëm Shkodranës në stadium për të mbështetur Vllaznin. I falenderoj shumë tifozët Shkodran, si ato që do të jenë pranishëm në Romani, edhe ato që do të na ndjekin nëpërmjet ekranit, janë i bindur që Vllaznia ka tifozat shumë. Tifozat për mua dhe për shumë kanë më të mirë të Shqipërisë komplet. Shpresoj që me rezultat pozitiv Sinani, faleminderit. Faleminderit.